Ja, pra mi që tashmë do të bëhemi të gjithë pjesë e rubrikës që i kushtohet konsumatorit. A e dim se çfarë konsumojmë? Zgjedhim gjithmonë të flasim për produkte të ndryshme, të freskëta ose të konservuara, fruta, perime, mish e shumë produkte të tjera, pasi duam që t'ju vim në ndihmë, që jeta juaj të bëhet më e shëndetshme dhe të dini të zgjidhni atë çka duhet dhe në mënyrën e duhur. Jam këtu sot me zonjën Fatmira, të cilës ju uroj mirëseardhje. Përshëndetje, urime dhe suksese. Faleminderit që na erdhe dhe sot këtu zonja Fatmira, pasi gjithmonë nuk rreshtim së thoni gjëra, na mbeten këshilla nga një ditë në tjetrën, këshilla pafund. Po. Sepse janë pafund kërkesat e anvisave, kërkesat e konsumatorëve pafund që ne çdo ditë ju dhe unë dhe zonja Tefta mundohemi t'i ndihmojmë ata. Në fakt, jemi të gjithë konsumatorë. Të gjithë konsumatorë. Që mundohemi që të ndihmojmë njëri tjetrin me atë gjë që është më e rëndësishme. Në fakt, ne dje nisëm të flisnim për produktet e konservuara, konkretisht për mishin, për peshkun, llojet e mishit. Ndërkohë që sot e kemi zgjeruar gamën e produkteve të konservuara, pasi gjatë gjithë harkut kohor të vitit, ne mund të gjejmë gjithçka në forma të ndryshme. Shumë e vërtet, atëherë pa humbur kohë dhe njëherë bëjmë një rifreskues si tan gjithmonë e kemi bërë tre ditë. Do flasim prapë për ushqimet e konservuara. Ushqimet e konservuara është një term i gjerë. Ushqimet e konservuara, sikur se thanë dhe dje, janë përdorur herët që në lashtësi, ndoshta pa dijenin e individit apo të konsumatorit. Në një farë mënyrë themi ndryshe që natyra ja ka imponuar konsumatorit metoden e konservimit. Po. Ja si ndodh. Dikur njerëzit duke parë frutat në pemë të thara ishin të mira dhe të konsumuara, të shëndetshme, të konsumueshme, pra të shëndetshme. Edhe këtu i lindi ideja që ky frut në pemë në mes të vjeshtës apo të dimrit, pse mos ta jemi tëm dhe ta ruajmë në këtë frut. Pra prandaj themi që në një farë mënyrë natyra ja ka imponuar konsumatorit metodat dhe mënyrat e konservimit. Nuk jemi më në ato kushtet e dikurshme. Nevoja ka thirrur vërtet që vit pas viti njerëzit të kenë gjatë gjithë stinës së vitit ushqime dhe produkte të larmishme. Të kenë prezent të gjitha gjërat e përcyeshme. Të kenë prezent vërtet në tavolinën e tyre ushqimet nga më të larmishmet, nga më të mirat dhe kjo është konservimi. Atëherë edhe një herë, çfarë është si koncept një herë? Dhe një herë të themi edhe një herë ç'është konservimi. Në vetvete si term, që të jemi më të qartë. Atëherë do të themi çdo produkt bimor apo shtazor. Tashmë e kemi të qartë produktet bimore dhe shtazore. Apo mineral. Po. Me përjashtim kemi thënë të produkteve farmaceutike. Po, që hyn tek kurativet. Do t'i lëm ato. Pra çdo produkt bimor dhe shtazor që pastrohet, lahet, kalojnë të gjitha proceset e përgatitjes, që edhe mund të qërohet, pastrohet, pra rregullohet. Mbyllet në kuti. Ose në paketim. Kur themi kuti, themi në masën ambalazhuese, në mjetin ambalazhues që mund të jetë kuti, mund të jetë letër, mund të jetë kuti metalike, e përgatitur, mund të jetë tamam vazo qelçi, mund të jetë çdo material ambalazhues. Pra, çdo produkt bimor dhe shtazor, i pastruar, i përgatitur, i futur në kuti, i futur në kutinë ambalazhuese, i nënshtrohet proceseve, qoftë të nxehtit, të ftohtit apo të ngrirjes. Ky është ai koncepti i përgjithshëm i ruajtjes së produktit, këtij materiali, këtij produkti ushqimor të konservuar. Pra, jo të gjitha produktet që kemi në tavolinën tonë i nënshtrohen normalisht, pra pasi e kemi futur materialin ushqyes që ne duam ta konservojmë, jo të gjitha i nënshtrohen një metode, se sikur se tham dje, kemi disa metoda të konservimit. Sipas produktit, sipas produktit kemi edhe metoda të ndryshme. Kishim metodat fizike që konsistonin në të nxehtin, që gjithmonë të nxehtin tashmë e kemi sqaruar, janë procesi termik i sterilizimit apo i pasterizimit. Kemi të ftohtit, të ftohtin që i nënshtrohen produkti mishit apo mishi i pulës apo ushqime të tjera, berimet apo fërgesat. Pra, kemi metodën e ftojes në bazën ftose edhe në atë ngrirëse, por kemi edhe në kushtet minus 25. Sikurse kemi thënë për mishin që ruhet për një kohë të gjatë. Kemi edhe metoda të tjera kimike. Kemi thënë, metoda kimike thjesht fillon konsiston në kriposjen. Kriposja, kemi jo vetëm, është vërtet tradita e kriposjes së mishit që ka qenë që në lashtë. Ka që herët, por edhe tash më pëthuaj se jemi kësyrë traditës, se konsumatorët tanë e pëlqenë mishin e kriposur, mishin e tymosur, sikurse do të themi edhe
pak për produktet e mishit dhe llojet e tyre. Në produktet e mishit. Dhe llojet e tyre. Salamrat. Po, po, përveç këtyre metodave, kemi, sikur se tham, kriposjen, nuk kriposeve të mishit, kemi kriposjen edhe të peshkut. Po. Që ka zërë në një vend të rëndësishëm dhe pëlqehet nga shumë konsumatorë. Të më pas kemi metoda të tjera të konservimit tek frutat, tek perimet që janë jo vetëm me shtesa ushqimore, po janë dhe me mbëlsus të ndryshëm. Por gjithmonë këtë një lloj metode përdoret se zbam me çdo kush, domethënë për të ruajtur këtë produkt ushqimor. Unë do të thotë edhe mjalti, për shembull, mjalti është një produkt natyror, është një produkt natyror, pa shtesa të tjera, sidomos produktet do t'i themi në një emision tjetër. Po, sigurisht. Mjaltet dhe disa produkte që përdoren për fëmijë nuk pranojnë shtesa të tjera. Po, ama fakti që është i amballazhuar. Po, ama është i amballazhuar, pra. I konservuar. Pra, është i kontrolluar, është i amballazhuar dhe e ruajmë të amballazhuar. Pra, është një vërtet një produkt i shëndetshëm, sepse zbatohen të gjithë parametrat e ruajtjes dhe të trajtimit sipas parametrave të caktuar. Pra, e sqaruam si koncept çfarë është në vetvete. Mund të marrim edhe një salcë të ndryshme apo një fërgesë. Po, po. Apo edhe një kompost apo një reçel që do t'i trajtojmë në një temë tjetër. Pasi kemi futur materialin e pastruar. Kokrat e pastruar, ëmbëlsusin, sheqerin dhe shtesat e tjera ushqimore, anvisat tona din ta bëjnë shumë mirë atë. E fusin në një tenxhere me ujë të valuar në kokpost. Në banjumari, si banjumari thua? Po, si banjumari, po themi në kushtet e shtëpisë, ne futin me kokpost dhe qëllimi është që të bëhet mbyllje hermetike. Tash kjo ishte në përgjithësi. Mos depërtimi i ajrit në brendësi. Po pra të eliminojmë ajrin që të ruhet për një kohë të gjatë. Ky është qëllimi. Atë do të themi tash në vetvete se vlerat e ushqimeve të konservuara shkurtimisht. Po. Çfarë përfitojmë nga këto? Tham përfitojmë ushqim gjatë gjithkohës dhe gjithë stinës. Por ku konsiston ky konservimi i produkteve? Do të themi që me anë të konservimit ruajm të gjitha vlerat ushqyese të produkteve që kemi konservuar. Ruajm jetëgjatësinë e produktit. E ruajmë të higjienikisht të pastër pa rënë në kontakt me asnjë lloj ndotësi tjetër të jashtëm. Po. Për një rëndësi të veçantë ka edhe ruajtja e shijes dhe të gjitha e vitaminave, sikur se thamë që ruajnë përbërja proteinike, vitaminike të gjitha produkteve që ne kemi konservuar. Po. Por sa të sigurt jemi ne në marrjen e këtyre vitaminave dhe proteinave? Unë do thoya që pranvisat tona ka një rëndësi të madhe dhe ruajtja e këtyre produkteve të konservuara, të marra nga tregu apo të siguruar në shtëpi, në kushtet familjare, ka një rëndësi të madhe dhe ruajtja e tyre. Jo vetëm të ruajnë në vende të pastra, të freskëta, në temperaturat e duhura, në temperaturën e duhur, por duhet kemi një kujdes të veçantë sidomos për enët e qelçit, të vanosat në rastin ton, të mos jenë në kontakt me të mos jenë në kontakt me diellin, me dritën. Me dritën, pra, ky është një këshill për ambisat tona. Transparente, ja këtu kemi për shembull ullin të mbushur, që e kanë kaluar atë procesin, le të themi janë edhe të gjitha janë produkte të sigurta, kanë kaluar procesin termik ose të ftohjes. I është hequr bërthama, janë mbushur, pra janë bërë të konsumueshme dhe më të pëlqyeshme. Është shumë e vërtetë. Por i kemi në një vazo transparente, kështu që duhet të gjitha duhet shumë kujdes, jo vetëm në kushtet e shtëpisë që të mos i lëmë në diell, por të mos e marrim të produkt që është ekspozuar në vitrinë, në diell, në lokal apo në dyqan. Edhe kur e blem, s'duhet ta blem. Nuk duhet ta blem. Kjo është pra një këshill për anvisat tona, që nuk duhet ta marrim produktin e vitrinës që është ekspozuar në diell. Pse do të ndodh kjo? Po. Vërtet kemi thënë që në emisionin e dieshëm janë produkte të sigurta sepse janë nështruar parametrave dhe proceseve, kanë janë të pastë nga ana bakteriale, janë të plota nga vlerat ushqyese, janë të sigurta. Por duke ruajtur në kushtet në ndikimin e diellit dhe të dritës, shkatrohet një pjesë e mirë e vitaminave. Pra, humbasim vlerat ushqimore. Ky është qëllimi pra. Nuk bëhet helmues, por nuk marrin vlerat e duhura ushqimore. Po. Zonja Fatmira, nëse do të bënim një krahasim, për shembull kemi lloje të ndryshme paketimesh, gjithmonë për të njëjtin proces për konservimin. Për shembull kemi vazo transparente dhe kutit metalike. Kam përshtypjen që kushtet e ruajtjes duhet të jenë të ndryshme. Për shembull kutia metalike nuk ka rrezik. Edhe po u prek nga rrezet e diellit. Po mund të vetëm për enët e qelçit dhe sidomos këto do të flas tash, kjo është shumë e sigurt. Të gjitha produktet janë sigurta. Po mënyra e ruajtjes duhet të mënyra e ruajtjes duhet zbatuar temperaturat, edhe kjo duhet të rrinë në një vend të pastër, pa lagështirë. Edhe është më rezistente, nuk ka rrezik, është më rezistente ndaj ambientit rrethues. Kurse këto që janë vazo transparente. Unë do të thosha që një rëndësi të veçantë ka dhe materiali ambalazhues.
Ç'është materiali ambalazhues? Materiali ambalazhues. Si përzgjidhet në bazë të produktit ambalazhimi? Materiali ambalazhues është ai produkt, ai material që shërben për eliminimin e ndotjes së produktit ushqimor. Për ta ruajtur atë, e ndan atë, jo vetëm që ruan materialin për një kohë të gjatë, por ai është material i koncentruar, i kontrolluar me qëllim që të mos shpërbëhet në bazë të veprimit kimik të ushqimit që mban brenda. Pra janë ambalazhuesit në përgjithësi janë të sigurt, janë të kontrolluar, janë të testuar, janë të testuar dhe janë të përcaktuar sipas standardeve më të mira që ekzistojnë në Shqipëri. Edhe këto janë me ligje të veçanta edhe me udhëzime të veçanta nga Ministria e Bujqësisë. Patjetër, patjetër, po. Çfarë do të thoja unë tash që na ka mbetur me rak nga e djeshja? Kemi produktet sigurisht e than të mishit. Me qenë se jemi të produktet shtazore, po. Kemi mishrat dhe konservat e ndryshme, po kemi atë për të hequr mrakun edhe të anvisave tona, kemi një lloj shmëri sallamresh. Po, janë futat e nën produktet që janë, po, pra, po, po do të themi shkurtimisht për mrakun e teleshikuesve ose të anvisave tona, që shpesh herë ju lind ideja kë sallam të marr. Se kemi sallam të zier, kemi sallam të skuqur, kemi sallam të tymosur, sikur se kemi edhe mishin, mishin të zier që konservohen, kemi mish të skuqur, të tymosur dhe në forma të ndryshme. Që të gjitha këta janë produkte të konservuar. Po. Unë do të thoja që vërtet sallamrat në përgjithësi pëlqejnë, jo vetëm nga të gjithë konsumatorët, por sidomos nga fëmijët e veçantë. Edhe pse e themi që duhet pak kujdes në mënyrën e ruajtjes dhe trajtimit të këtyre produkteve. Se fëmia e merr nga konserva, fëmia e merr nga ajo qesja ambalazhuese, që mund të jetë letër apo plastik, edhe e konsumon në formën të freskët ashtu si ç'është. Dhe një nën, vërtet mund të bëjë pyetjen që thotë, a është i sigurt, si t'ja jap ky sallam, ky salçiçë apo krendiçe që përdor fëmia im, pa dijenin tim, thotë, si t'ja jap të sallam. Unë do të thoja, shkurtimisht pak gjëra për përmbajtje, nëse teknologjinë e çfarë procesesh kanë kaluar këto nën produkte? Është vërtet. Ja, që të dimi, se tham, jemi të sigurt apo jo? Sikur se tham për mishin, tash po themi për sallamrat në përgjithësi. Shkurtimisht për anvisat tona do themi disa gjëra të teknologjisë. Merret kryesore në cilësinë e sallamrave është lënda e parë. Po, dhe lënda e parë është mishi. Sipas dëshirave ne marrim sallamin nga mishi i viçit apo i pulës edhe të tjerë të ndryshme ose i derit. Atëherë një konsumator që do të marrë salçiçet apo krendiçet, të proshuta, lloje të ndryshme të këtyre produkteve, domethënë, ka të merakun nëse është i sigurt apo jo. Për të nxjerrë merakun, unë do të them që merret mishi, po, grincohet, përgatitet masa dhe në masën e mishit nuk hidhen pjesët, jo, shtesa do të kemi, nuk hidhen pjesët e forta të mishit. Jo zjamrat, jo kockat, jo. Hidhet në pjesën e sallamit, në masën e sallamit hidhet mishi i grirë, pak dhjam. Hidhe nitrat kaliumi, nitrat kalciumi, këto janë përbërës të tjerë teknologjit, jo në kushtet e shtëpisa. Kripën, erëzat, piperizi, si pas dëshirë. Si pas nevojës. Si pas metodës që e praktikon fabrika e salamrave. Por, për të nxjerrë merakun e konsumatorëve, unë kam merak të them që nuk ka shtesa të tjera të dëmshme për shëndetin e njerëzit. Kjo është e rëndësishme. Në masën e salamrave, të qofteve, ka erëza vërtet dhe shtesa të tjera ushqimore, por janë të kontrolluara. Dhe të miratuara. Dhe të miratuara, vërtet, me rregulla dhe ligje të përcaktuara, me standarde të caktuara. Por çfarë ka tjetër në masën e salamrave? Unë do të them, çfarë procesi kalon ato? Do të them edhe procesi. Në masën e salamrave, krahas këtyre produkteve që tha. Po. Mishit, erëzave, kripën, piperin, kemi dhe nisështë. Edhe kjo është ajo dilema që shumë konsumatorë thonë, vërtet unë 1 kg mish e marë 800 lek të reja. Po, për shumë. Edhe 1 kg salam e marë 500 lek. Përse është më shtrenjtë mishi se sa salami? Sepse nuk kemi vetëm në përbërje të salamrave, nuk kemi vetëm lëndën e parë mishin, për edhe përbërës të tjerë shtesë. Ato që japin shije, aromën dhe si të thua është të gjithë përbërësit kryesor që do të ruhet për një kohë të përcaktuar. Ku futet kjo masë tashi, kjo masë e përgatitur për salamrat, kjo futet si pas specifikave, mund të futet në zorët, që përdora si qesë, naturore, ose në veshje artificiale, letër telefon e përgatitur për salamrat. Lidhja bëhet në 2 krahat, nuk do t'i bijem shkurt tashi, kalojnë të gjitha masa e përgatitur, e ambalazhuar në këtë qeskën, që mund të jetë zorë përgatitur nga ana e industrisë sallamrave dhe të mishit, mund të jetë letër e përgatitur dhe ambalazhuar mirë, kalojnë në proceset
e zirjes. Pra, kjo, në këtë fund të ambalazhuar. Pra, një kuriozitet është shumë për anvisat që nuk ka shtesa të dëmshme. Nuk ka shtesa të dëmshme, janë të gjitha produktet të sigurta të kontrolluara. Është rënda e parë plus disa momente që i shtojnë shijen dhe mund t'i konsumoni pa problem. Në këtë aspekt. Se pra janë të sigurta këto produkte të konservuara, meqense jemi të salamrat. I nështrohen proceseve termike të zirjes çdo salam me përjashtim të salamit të tymosur. Salamrat të tjerë që janë të skuqur, të filetuara, të pjekur, në procesi i parë është zirja që sipas llojeve të ndryshme ka temperaturë të ndryshme, por në përgjithësi zirja shkon 2 deri në 3 orë. Menjëherë pas, domethënë jemi të mbrojtur nga ana bakteriale dhe mikrobike. Jemi janë krejtësisht të pastra. Menjëherë pas zirjes kalojnë në skuqje dhe sipas dëshirës mund të kalojnë në procese të tjera, por një kohë qëndrimi gjatë kalon më njëherë nga zirja në skuqje në ftohje. Këto janë procese teknologjike, por kjo ishte për merakun për të treguar vërtet konsumatorëve që janë produkte të pastra kimikisht, të pastra nga ana mikrobakteriale, pa ndotës dhe të shëndetshme. Çfarë do të thonim tash krahas produkteve, se vërtet i dham shumë rëndësi produkteve shtazore e mishrave. Por në produkte të konsumuara, produkte të konservuara kemi me shumë mic. Llogaritëm vetëm produkte të mishit janë mbi 500 lloje të ndryshme produktesh. Por ne kemi produkte të konservuara edhe tek qumshti. Qumshti i pasterizuar, i futur e ambalazhuar në kuti është produkt i konservuar. E ka kaluar procesin e pasterizimit. I ka kaluar proceset dhe i ruan vlerat. Termik e ruan të gjitha vlerat. Dhe me përfindjen e yndyrës përcaktuar, madje. Përcaktuar, madje, se kemi folur dhe të produktet të bulmetrat dhe ushqimet e tjera. Por do të thonim ndryshe për konsumatorin, nuk janë vetëm këto produkte në tavolinën tonë të konservuara. Ka produkte të shumta. Të gjitha frutat dhe perimet konservuar. Të gjitha ushqimet e tjera konservohen, ne do kemi të tema të tjera në vazhdim. Por thjesht për t'i numëruar. Nga frutat konservohen të gjitha pothuajse edhe në gjendje të ndryshme. Në gjendje të ndryshme këto do thonë. Atëherë për llojet e ndryshme do të filloj më mirë me tharjen, se është metoda më e thjeshtë për anvisat tona. Po. Një pjesë e mirë e frutave në kushtet e shtëpisë thahen. Zonjat dhe anvisat nëna tona në kushtet e shtëpisë kanë thar kumbullat. Po. Kan thar fisht, kan thar mollët. Pra për t'i ruajtur ato gjatë gjithë kohës së vitit. Po, për t'i pasur prezant. Ato thajnë krahas frutave një pjesë të mirë të perimeve. Shumë nga nëna tona të kujdesshme, dhe nikoqire. Trajtojnë dhe thajnë në kushtet e shtëpisë mjaft perime, ndër të cilat e fillojmë edhe speca të tharë, që mund t'i konsumojmë të tharë siç janë, apo të grirë të bluar. Ka nga ato anvisa të forma të ndryshme. Thajnë bizelet. Thaj në bajamet. Edhe bamjet i bëjnë kështu në vargje. Bamjet i thaj, i hapin me kujdes me ato teknikat, vërtet, pa e ditur aq mirë teknologjinë si në industri, por në kushtet të shtëpisë. Thajnë pra, më falë bamjet. Dhe një sër produktet është të tjera që ato i ruajnë dhe janë kaq të ndjeshme, i ruajnë me ato copat e kujdesshme që mund të jetë letër apo ose për lecke, apo buku, ose për lecke. Qëllimi është pra edhe në kushtet shtëpisë zonjat tona dinë shumë mirë të ruajnë këto produkte. Qëllimi është që jo vetëm të ruajmë, por të marrim këto vlera që ne kërkojmë. Se gjithmonë kërkojmë, themi a dim të hamb. Kjo është ajo metode që anvisat tona na mësojnë ne. Që ta blejmë vërtet produktin, ta ruajmë dhe t'i marrim të gjitha vlerat që ne kërkojmë. Në fakt, në këto forma konservimi për të cilat ne po diskutojmë, por shumë konkretisht për tharjen që po flasim tani, ruajnë vlerat e produkteve? Të gjitha vlerat e produkteve ruajnë. Të gjitha, por gjithmonë pra, kjo është pora në vazhdim, gjithmonë nëse ne ruajmë ato në bazën sipas ushqimit, qoftë në vendin e freskët, të thatë, larg lagështirës, qoftë larg dritës, qoftë në bazën ftose, sikurse kemi thënë për produktet e konservuara, të produktet shtazore që janë më të ndjeshme dhe të bulmetrave. Po, po. Pra ne do themi shumë produkte të tjera bimore dhe shtazore. Në themi që edhe patatet konservohen. Pse? Do të lindë një pyetje. Sot në praktikën e përditshme përdoren shumë ushqimet e konservuara dhe ndoshta do i vinë një moment që të flasim edhe për ushqimet e qastit ose ushqimet e fast foodit. Ushqimet e fast foodeve ose ushqimi shpejt. Do ta trajtojmë në një temë tjetër. Po qëllimi është që doja të thoja që jemi tek produkti i patates. Patate mund ta ruajmë ashtu siç është. Të freskët mund ta përdorim, dhe të ambalazhuar. Ç'ndodh kjo? Thjesht do të themi shkurtimisht.
patatet në kushtet industriale I gjem të pastruara, të rregulluara, të qëruara, të prera dhe të futura në qeska. Pra, është produkt I ambalazhuar, është I konservuar. I ka kaluar ato proceset e sigurisë. Po, që e marrin menjëherë këtë kuti ambalazhuese të patateve apo të perimeve të tjera, e marrin e ruajnë në bazën ftose, gjithmonë të temperaturave 0-2-0-4 gradë. Edhe kjo qesk patatesh, jo një familjar mund ta marrë se në kushtet e shtëpisë merr patatën e freskët dhe konsumon. Po këtë pra e marrin kuzhinat. Këto e marrin fast food. Që kanë konsum më shumë. Që kanë konsum më shumë, se ju duhet, pra ja dhe patatja doli e konservuar. Por në qoftë se ne nuk e kemi ruajtur masën e ambalazhuar të patates, në bazë ftose të temperaturave të përshtatshme, ato do të nxihen ose do të myken. Marrin, fillojnë dekompozimin, dekompozimin ndrohen, pra fillojnë ato proceset, kemi thënë të mikroorganizmave që menjëherë janë të ndjeshëm ndaj temperaturave, qoftë të ulta apo të larta. Dy ekstremet janë të dëmshme. Dy ekstremet janë të dëmshme. Pra kemi vërtet një masë të madhe, një gamë të madhe të produkteve të ushqyer. Neve jemi munduar në një fat mirë që kemi sjell këtu natyra të ndryshme produktesh, deri tek edhe majoneza, madje që është një produkt I përpunuar dhe I vendosur në një vazo qelqi, deri dhe tek kompostot, pra frutat perimet në gjendje të ndryshme. A ju ruajnë ato vlerat? Çfarë vlerë ka ky konservim? Ku kuptojmë pra edhe një herë ku konsiston cilësia e produkteve të konservuara? Të konservuara, ta thekson. Ta theksem edhe një herë ku konsiston pra cilësia e produkteve të konservuara. Fillimisht lënda dhe siguria e parë, numër 1 është lënda bazë. Që mund të jetë fruta, mund të jetë perime, mund të jetë mish, mund të jetë produkt bulmeti. Pra nëse lënda e parë është e sigurt, është e pastër, është e cilësisë të duhur dhe cilësisë së mirë, produkti konservuar do të jetë I mirë. Pika e dytë, se lënda e parë është pika numër 1. Pika e dytë, baza, është nëse ka kaluar proceset, qoftë të nxehtit, qoftë të ftohtit, apo të kriposjes, se kishim disa metoda, atëherë përsëri jemi në momentin e duhur të produktit të sigurt. Pika numër 3, nga këto produkte të konservuara, duhet një kujdes shumë I rëndësishëm, qoftë në kushtet industriale, qoftë në kushtet e shtëpisë, ka rëndësi të veçantë kushtet higjieno-sanitare. Mënjanimi I ndotësve, qoftë në kushtet e shtëpisë apo të industrializuara. Se nëse ose format e tregtimit, do videre atje. Dhe kushti numër 4, do të thoshe mënyrat e ruajtjes. Nëse I kemi plotësuar të gjitha kushtet, higjienën, ambalazhimi I pastër, se ka një rëndësi të veçantë ambalazhimi në kushtet industriale, ambalazhimi jo vetëm që është I kontrolluar dhe me standardet e duhura, por paraprakisht që të futet masa e duhur, masa e ushqimit, kalojnë dhe ajo disa procese të pastrimit dhe të desinfektimit. Pra, jo vetëm produkti që është brenda I kalon këto procese që tham, të shëndet, të ftohtit, por edhe masa, ambalazhuese. Po se kjo e pastër, ja, kemi humbur produkti, kemi humbur vlerën. Pra, ka një rëndësi të madhe dhe pastërtia dhe sterilizimi I enës ambalazhuese që do të vendose. Edhe sikur se thamë dhe dietë gjitha këto materiale konservuese, nëse nuk I ruajmë mirë në kushtet të përcaktuara sipas etiketës, çdo produkt, fërges, kompostore, çel apo konservë mishi, në përbërje të tij kanë të gjitha të etiketën të përcaktuar, kohën e prodhimit, gramaturën, masën në gram të përcaktuar, masa më vete e masës ushqimore dhe masa e enës. Se shpesh herë konsumatorët tanë bëhet dhe pak konfuz. Thotë vërtet konserva, thotë 400 gram, po 50 gram është ambalazhi. Po, dhe janë të tisuara të gjitha këto. Të gjitha janë me përbërset kimik, aromatizus të shkruara. Se bën ka të ngjarë që ndodhë që një konsumator është I ndjeshëm ose alergjik ndaj një përbërësi. Ndaj një elementi, ja, I ka të gjitha të shkruar aktu. Atëherë, nëse është alergjik ndaj kriprave të kaliumit, nëse është alergjik ndaj erëzave, sidomos aromatizuesve, piper apo të tjera aroma që mund të përdoren, ai konsumator duhet t'i vëmendshëm të lexojë etiketën, të di përdorimin dhe të mos e konsumojë këtë produkt. Ky është qëllimi, domethënë, në të mirë të shëndetit të tyre. Çfarë do të thonim tjetër për produkte që janë pafund, fjalët për produktet e konservuara? Ne do të trajtojmë edhe elemente të tjerë në emisione të tjera, por një pyetje, siç thamë për mishin, dije që folëm për mishin e konservuar ose llojet e mishrave dhe peshkun që më mirë është të konsumojmë mishin e freskët dhe të konservuarat pak më rrallë. Po për produktet e tjera, çfarë mund të themi për përdorimin e tyre? Sa shpesh ose sa rrallë duhen përdorur? Do të them vërtet që produktet e konsumuara kanë vlerat. Ruajmë vlerat e tyre. Çfarëdo lloj produkti, qoftë bimor apo shtazor, i ruajmë vlerat nëse
zbatojmë të gjitha rregullat e përcaktuara që tham. Që në fillimin e procesit të konservimit. Por unë do thoja që sot është mirë që në çdo familjen tonë të përdorim produkte të freskëta. Nuk e zëvendëson askush produktin e freskët. Sepse jo vetëm do të thohemi që i marrin vlerat, vërtet i marrin vlerat, po produkti i freskët të jep vlerat maksimale. Të jep atë shije dhe aromën e duhur dhe të kënaqesh me të produktit. Aq më tepër kur janë të stinës një herë. Aq më tepër që janë të stinës. Tashi unë do të thoja çfarë ka të dëmshme. Jo të alarmojmë konsumatorët. Po që ta vëmë në dieni. Por kjo është për të vënë dieni, është këshill, është këshill. Çfarë duhet të kemi kujdes dhe parasysh tek produktet e konservuara. Në përgjithësi produktet e konservuara cilat janë ato anët e errta, le të them. Një pjesë e errët vërtet. Të gjitha produktet e konservuara kanë këto shtesa që tham, në përgjithësi kanë kripën dhe mbëlsusit. Të gjithë mishrat, konservat, bulmetrat, në përgjithësi kanë 1% kripe. Dhe në gjendje të freskët ne nuk e marrim këtë përqindje të dëmshme të kripës. Pra nuk ku është qëllimi? Nuk është ushqimi i dëmshëm. Por nuk duhet ta përdorim atë disa herë që të ngarkojmë organizmin ton me kripëra. Me kripëra të tepërta. Sepse ngarkesa me kripëra në organizmin ton bën të mundur që të dëmtojmë një pjesë të mirë të organeve tona, sidomos janë të ndjeshme veshkat, sidomos janë të ndjeshme mëlçia që nuk e përpunon dot sasinë e tepër të kripës dhe të yndyrës. Megjithëse kemi thënë që është vërtet një laborator i madh për përpunimin, por laboratori duhet ruajtur pak. Por duhet ruajtur, pra un rekomandoj ambisa tona të mos jenë të përditshme. Po. I përditshëm një konserv në tavolinën tonë. Mos jenë të përditshme mbulsusit qoftë fruta apo perime, sepse vërtet kanë më shumë sheqer dhe ndikimi i tepërt i sheqerit në organizmin tonë do të thotë që të shtojmë sëmundjet fëmijës apo familjes apo diabeti, probleme të tjera kardiake që shpesh herë ndodhin. Është më mirë të parandalojmë, domethënë duke ngrënë të përcaktuara në racion ushqimor, sesa të shërojmë pas një sëmundje të madhe. Më mirë ta parandalosh. Çfarë do thoja unë? Pra gjithmonë duhet kemi parasysh që në familjen tonë të krijojmë një mundësi të racionit ushqimor të kompletuar. Që do të thotë? Të konsumojmë sa më shumë produkte të freskëta, të konsumojmë sa më shumë perime, zarzavate të freskëta. Dhe kjo nuk përjashtohet që ne duam dhe i pëlqejmë produktet e konservuara, por të krijojmë një racion ushqimor të balancuar, që vendin e parë ta zënë produktet e freskëta. Gjithmonë çdo familje në tryezën e tij do të vërtë të gjitha produktet për të mënyra se si sigurojmë dhe buxheti familjar ndikon në një masë të madhe. Por gjithmonë ato pak gjëra që janë, ne tashmë i dim ku janë vlerat e mëdha ushqyese. Mund të me një buxhet të vogël familjar ne mund të blejmë sikurse kemi thënë mishin që kushton më pak. Mund të marrim vezën, mund të marrim përdorim qumshtin, pra për të plotësuar gjitha nivelin e nevojshëm të proteinave, vitaminave, yndyrave të domozoshme për organizmin. Zonja Fatmira, si përcaktohet lloji i paketimit në bazë të produktit, në përgjithësi me atë informacion që keni ju? Po. Tham që amballazhet janë të kontrolluara në vendin tonë. Dhe për këtë, për amballazhin, për shtesat ushqimore, për aditivët në konceptin tonë, për aromatizuesit, ekzistojnë vërtet vendime, rregulla dhe rregullore të përcaktuara qartë nga Ministria e Bujqësisë dhe sektor të veçantë. Dhe ato janë të detyrueshme për zbatim nga prodhuesit, se çështjen e kemi në prodhuesin. Pra në kushtet industriale, ato janë të përcaktuara se sa gram miligram do të hidhet në këtë produkt apo në atë produkt, qoftë bimor apo shtazor. Nuk kalon, domethënë, asnjë amballazh, qoftë kuti, kartoni e tetrapak ose qoftë metalike, qoftë en çelçi, qoftë en e ciklosur, e amballazhuar me pjesën metalike apo atë të letrës, veshjen, po. Veshjes apo telefon apo të ndryshme. Të gjitha këto janë të kontrollueshme. Dhe kjo është për të ardhur mirë që në vendin tonë kemi këto amballazhe të sigurta. Sepse duke thënë që kemi amballazh të sigurt, do të marrim dhe produkt të sigurt. Të gjitha produktet e konservuara, më përpara se të futet masa e produktit e ushqimit, janë të gjitha të kontrolluara, të analizuar nga mjeku apo të bëra analizat në laborator përkatës sipas llojit të ushqimit. Që përcaktohet, për shembull që X produkt duhet vendosur në X lloj amballazhi. Është shumë e vërtet. Pra, qëllimi është që çdo amballazh, jo vetëm që janë të përcaktuar dhe të kontrolluar, por qëllimi është, sikur se tham edhe më përpara, asnjë amballazh nuk vepron
nga ana kimike me ushimin. Se në të kundër do të kishim prishin e produktit dhe helmim në masa pra, të kjo është një parim kryesor që në përgjithësi e kanë parasysh e kanë prodhuesit, të gjithë prodhuesit janë jo vetëm të trajnuar, por kanë standardet në tavolinën e tyre, të përcaktuara qartë me parametra me të caktuara dhe të zbatueshme. Nuk ka ndodhur që një pyetje tjetër, për shembull, marr shkas nga produktet që kemi këtu mbi tryezë, për shembull kemi kërpullat e konservuara ose janë këto specat. Nuk po flas për ullirin sepse e shoh që ka vaj dhe normalisht vaji është i konsumueshëm. Këto kanë një lloj lëngu. Kur konsumohet kjo kërpull për shembull, lëngu duhet hequr apo duhet konsumuar bashkë me produktin? Si këshillohet? Asgjë brenda enës së konservuar, asgjë s'është e dëmshme. Pra, mund të konsumohet produkti është i shëndetshëm dhe kjo vërtet ky lëng është aroma, është shija, që ka lënë përbërësit e shëndetshëm të hedhur në këtë enë, në këtë amballazh. Ose dhe kjo është një pikë dyshim që shpesh është vërtet, diskutojnë. Pse konsumatorët tanë janë të errësuar për këto? Vërtet çdo produkt, çdo përbërës që është hedhur, është në hedhur në masën e përcaktuar mjaft mirë. Dhe është produkt i shëndetshëm. Pa problem. Konsumohet pas një shqetësim, pas një problem. Domethënë, unë do të thoja që vërtet i kemi kushtuar rëndësi amballazhit, por një rëndësi të madhe i kushtohet produktit bazë. Sigurisht, asaj që është brenda. Ushqimi bazë, nuk kalohet asnjë konservant pa u përcaktuar, nuk kalohet asnjë shtesë ushqimore e pa përcaktuar. Pra, të gjithë prodhuesit që është mirë në vendin tonë tashmë, janë të njohur dhe të mirë njohur me ligjin e ushqimit, që ligji i ushqimit është i përcaktuar qartë në detaje të gjitha shtesat, aditivet, ëmbëlsuesit, ngjyrusit, që ne nuk do të shkojmë tash tek ngjyrusit, por janë ngjyrus natyror, jo të dëmshëm për shëndetin, jo të dëmshëm për shëndetin e njeriu, se shpesh herë kemi thënë që do të kalojmë edhe tek tema të tjera, tek buka për shembull, që ne shpesh herë konsumatorët tanë kanë shqetësim. Po, e vërtetë, është e rëndësishme kjo. Themi që edhe buka është ambalazhuar dhe buka është e konservuar. E shohim në supermarketet e bukur ndonjëherë të tregtuar, jo se kaluam të freskët, po. Është vërtet, por është nuk dalim nga tema, se është produkti i ambalazhuar, i konservuar. Brenda në qeste me feta e mbyllur dhe tregtohet në markete të standardizuara. Vërtet kanë atë hijen e dyshimit konsumatorë që po marrin bukë të zezë apo të bardhë. Po. Por ne po i kushtojmë rëndësi ambalazhimit. Sigurisht. Është vërtet mirë dhe duhet me të zbatohet ligji për ambalazhimin, vendimi i fundit që ka dalë në vitin 2012 për ambalazhimin me çdo kusht të bukës në qeskë jo plastike, në letrën. Në letrën, pra në letrën e përgatitur për këtë qëllim. Sepse shpeshherë unë jam vërtet një pjesë e shoqatës së konsumatorëve dhe kem trajtuar shqetësimet e konsumatorëve për bukën. Sepse konsumatorët tonë nuk menin bukën e shëndetshme. Edhe pse vinte kjo? Se vërtet prodhuesit ndoshta nga nuk donin mungesa informacionit apo donin të shtonin rritjen e prodhimit apo të shtonin masën e bukës. E shitnin bukën të ngrohtë, që nuk duhet shitur buka e ngrohtë pa kaluar 4 deri në 6 orë. Të qëndrojë. Duhet sigurisht të kullojë. Të kullojë, sigurisht se kemi thënë për produktet e tjera të mishit. Dhe menjëherë, kjo ishte gabim. Zhvilluar ndërsa buka duhet të buka pra duhet të qetësohet, por jo të ambalazhohet me letrën plastike. Se kjo letra plastike që dikur bën mirë që të mos përdoret më, megjithëse ka plot në rrethina që përdoret. Është mirë të mos përdoret më. Kjo letra plastike, jo vetëm që e qullte bukën, por qeska plastike kishte veti të dëmshme. Pra, ky ambalazh i bukës ka veti të dëmshme, vepronte me bukën e ngrohtë, shkaktonte dëmtime në organizmin e personit që e konsumonte. Pra, është mirë të mos marrin bukën të ambalazhuar në qeskë plastike. Por në letër, jo vetëm që më njanohet ndotësit, mënyra e ruajtjes e sistemimit, por qoftë në furra, qoftë në shtëpi, buka duhet të ruajtur në kushtet e mira. Pra, që të marrim një bukë të shëndetshme. Si duhet ta ruajmë? Duhet ta ruajmë atë, ta marrim nga qeska, ta konsumojmë gjithmonë, pra qëllimi është që ta marrim të ambalazhuar. Pra, më të letrën e përgatitur dhe të ambalazhuar. Pra, po kur e blejmë bukën në shtëpi, duhet ta lëmë të qëndrojë njëherë, pastaj ta konsumojmë ose kur e bëjmë vend, duhet të rinë disa orë. Jo, qëllimi është prodhuesi duhet ta shesë bukën pasi ka kaluar këtë procesin e pushimit. Pra, asnjëherë disa po pjekur. Asnjëherë disa po pjekur, sepse gjatë kësaj kohe, po e sqarojmë këtë. Gjatë kësaj kohe, meqense buka bëhet me maja, në kushtet e teknologjisë, por edhe në kushtet e shtëpisë. Vërtet na pëlqen në kushtet e shtëpisë e buka e ngrohtë. Por meqense ajo përgatitet me majan, që bën fryrjen e bukës, atëherë vërtet është kjo koha e majas që vepronte buka e ngrohtë. Do një kohë 4 orë, 2-4 orë dhe 6 orë, kjo majaja që të shpërbëhet. Dhe vërtet, kur ham bukën e nxehtë,
në kushtet e shtëpis, na fryet barku. Pra janë këto majat, janë këto fermente që kanë vepruar në organizmin tonë, që na kanë mbi ngopur. Por, prandaj kjo është një këshill vërtet për konsumatorët tonë, që vërtet na pëlqen buka ngrohtë, apo ushqimi ngrohtë. Por ata duhet ta konsumojmë sipas praktikave të shëndetshme, praktikave të përdorura. Ngrohtësia ndikon që buka të jetë më rëndë në peshë, më thënë ka manipulime të tilla nga ana tregtare pastaj. Kjo është tek tregtarët, pra që nuk duhet ta tregtojmë bukën ngrohtë, sepse ajo është më në peshë. Edhe është dëmshme kur ambalazhojmë atë që janë plastike. Krijon ato avujt, krijon ato avë që bën të bukën jo të shëndetshme. Ne kemi patur raste. Sidomos në pjesën e brendshme të bukës që është pa. Ne kemi patur raste që duke u konsumuar kjo bukë ngrohtë ose duke ambalazhuar kjo bukë ngrohtë dhe duke mos qenë mielli cilësor me atë rrezën e përcaktuar që e shkruajnë, ose duke mos qenë mielli vërtet, mielli ose buka e zezë që ne kërkojmë, ose buka e thekre që ne kërkojmë. Duke qenë përzierje jo në masën e duhur të përcaktuar në bazë të rregullave dhe të ligjit, por mund të jenë përbërës të ndryshëm shtesash. Ka pas raste që në bukën ka pas miell patatesh. Po. Dhe miell të tjera shtesa të ndryshme që nuk po e themi. Po të gjitha këto kanë ndodhur, që buka ka qenë me përmbajtje jo të mirë, me aromë jo të mirë, në shtypje ka qenë e qullët, në gojë të mbetet si çmçakiz. Kjo ka qenë një bukë pra me përzirje që do të thotë ka qenë me sëmundjen e patates, ka qenë me sëmundjen e solaninës thuhet ndryshe, që tek organizmi i njeriu, tek shumë konsumatorë ka dhënë probleme shqetësuese deri në dhimbje barku, probleme të tjera. Zonja Fatmira, e shoh që kemi kaluar limitin kohor, gjithsesi këto minuta besoj të kenë shërbyer në të mirë të konsumatorit. Unë të falenderoj që ishe këtu sot. Dëshihemi përsëri me të tjera tema. Miqtë e mi, unë ju përshëndes nga rubrika jon, a e dim se çfarë konsumojmë.